Ky emision mundësohet nga Podravka. Ushqimi është gjëja vetme që i mbledh njerëzit rreth tavolinës. Unë si aktore për shkak të orëve të gjata në prova nuk kam pasur kohë shumë për gatim. Para dy viteve kur më ka ardhur ftesa me qenë kandidate e garës për kuzhinë, pasion e profesion, e kam pranuar me të parën. Super eksperiencë. Qaqë shumë kom su sa që tash ta që montoj kuzhinën. Prandaj, sot i kam thonë po edhe sfidës së radhës, të jem moderatore e këti emisioni. Dallimi mes aktrimit dhe gatimit është se në aktrim gjithmonë jen rol, e në gatim je vetvetja. E kur je vetvetja, gjithmonë vjen originalitetin pah. Si vjet, do të kemi shumë musafir me gatim. Njerëz që nuk i keni pa shpesh në televizione, të sferave të ndryshme të cilët do t'na tregojnë për ushqimin dhe do pregatisin receta. Unë jam Shengul Ismaili dhe ky është Pasion e Profesion. Mirë brama dhe mi se vini në Pasion e Profesion. Qëto jave ma shumë këj emision për mbelqen ma shumë, sepse këtë edicion kemi të bajmë me familjar, me familje shumë të shëndosha. A, së unë të e kam mysafir të hatashëm. Me shumë e shumë surpriza më renda. Podravka, seriozisht shumë falim derit se pa ty, ama për një me krej që kjo s'kish mujt më ubo. Falim derit shumë për bështetin e ju. Ama hitë për du me hub ko, e di që andim që shtram, se s'pe prezentoj që au bon andja e mirë. E pisa bunë. Ama i kom tre mysafire, fantastike. Haji! Që? Që shtu da i qelim dyrë bashkë. Mirë mama dhe mirë se vini. Mirë mama, mirë se ju gjejmë. Hajtë një këtë zemrën tonë të madhe. Welcome. Thank you. Ok, që shto, di që shti rëndë. Po. Zine një vend, zemrë, ku të ki qef ti? Qe. Ok, sonte e kemi një nan, një bi, edhe një mikprice, edhe një moderatore. Ena Kada, mirë se vjenë. Mirë se ju gjej, Shengul, falem dirit shumë për ftesën. Shumë kënaqësimi ju pasë sonte këtu. Elena Kresniqi, mirë se vjenë. And I, welcome. Yeah, thank you. Do you like what you see? Do you like this ambient? Yeah, it's very, very good. I like it. So. And how do you like the idea that you will be the jury of deciding which plate is the best? Okay. It's good? Yeah. Okay. I like. I will show you that one over there is your table. Okay. So feel comfortable. Yeah. O, ti kthehem shqipës. Kjo është tavolina juaj. Perfect. Rato ajo. Okay. Elena, kjo është tavolina jote. Ndi unë i sin shpe. Shumë interesant. Nan edhe bi që kanë shumë qka qka me folj. Po, para se me fillu, na po e thrasim Andin me na të regu se cila është receta sonte. Andi? Po, jaba. Kjo është kuzhinjeri unë, Andi. Andi, përshëndetje, si je? Sot Shëngëll kena vendos me bo pull. Sot kemi një fileto pulle. A, super. Po, që qëtë në gjurë në restoranit, kena me bo eskalo pulle. Kena me shushu me një salcë këpurdave, me jerëzat Podravkes, edhe me disa prejime të zjera. Super, nice. Po, si fillim, kena mi bo një porcion nudle, mi ka dhush që është bot nudle. Një është të pejë shpejt. Sa ju pëlqen nudles? Fëmijët e mi i hajnë shëngyllë shumë, në fakt djali mas shumë, edhe se di pse nuk i mërziten asë njëherë. Qka do që hanë, i kthehet nudle, prapë. Mu pëlqen kur bota e si feder, që që du të me njëkë. Do këtë interesant. Elena, është për ty problem receta? Sa e sinqer? E me këpo, shumë. Do më thonë, kena filet pulle me erzat e Podravkës, me perimet të zjera, apo ande? Zamër veç për vjellësh. Jo, mësu për vjellë dhe pak. Mësu për vjellë dhe pak, të shojmë andin të e pregadit noodles. Êshtë shumë e thjesht, apo ande? Shumë e thjesht. Të mbanë në gopëshëm për një kohë. Kjo për studenta ma shumë. Kjo edhe kush ponën shpejt. Dishka si fast food, ma shpejt. Shpejt, në shpejt. Shpeta, lojmë ujnë më vlu. Okej, po të lojmë ty me pregadit noodles, lirisht meri një shportat, edhe vinit e kandi jo një lëzeqëm, është kandi i ETC-s. Mirë dhe lirë. Hynë për një shport, po del me 5, sepse ka gjithë shkam rënda.
urdra, meni qka do që ju nevojitet, për recetën cilën keni me pregadit sonte. Dai, what do you think? What is going to happen tonight? Does Elena knows how to cook? I hope. I hope that. Okay, let's see. Keni edhe shumë gjana edhe në tavolinë. Okay, se halten, po që atje e pashat përbërsin krim. Po, lirisht. Qofse keni nevojë prap diçka marrë, mund është me u këtyte tavolinë. Ta halloqën, i mund të qysh makarona si... Me ka thua, po mbyn, as po mbyn. Si hajnisht. Po s'ka faj, se... Edhe pse kina thonë që receta sonë të është me perime, Elenës vetë i shkoj dorat e pasta. Po natyresht, sepse, këto jenë pastat pjenki matë mirat në i herë që kini mujtë një ongët. Zijen shumë shpejt, edhe hargjon pa krymë, do me thonë edhe kurse në shpinë, edhe hanë makarona shumë të shishme, prodhim, vendorë. Okej. Mirë, atër ju kësha lutë me... Dikush është ma e shpejt se fjalla jam, me vu për parë së ndashta me thonë. Mi vu për parëset, e dersa të ratonë, mësafire tona, në shkojmë i blokun e partë marketingot edhe ama këthejemi me njerë të ngajtë. Mirë, si duke të Andi e ka bo, është gati Andi? Pasit dhe nuj e lagë. Ama shumë e thjeshtë, hajde. E lojë me nëllë zinë, muzikë për vetë, nuk ka nevojë më milonën të paraturë. Këj ka dhe melmesat e veta, apo? Melmesat e veta nëse dhe mi bo pak tjekës, po na shkojmë me tonat. Na shkojmë me tonat. Shkojmë me... Kena kocka cupës, këto për me apshije, kjo kocka mishit. Voilà, pësa e thjeshtë. Pak vegetë. Këtë për trafkes. E lojë pak e në... Nuj të vetën me zija 3-4 minuta. Sa, 3-4 minuta. Edhe është gati për më shërby mas taj. Edhe qenë ka gati për më shërby. Shumir. Would you like a tea, for example? Would you like tea? Now? Now, now, yes? Yeah, yeah. Okej. Shkoj veç edhe me pa... Pse bë... Vljo ma pak uj, pash mu se u bo në ahor. Qe, sështu i vljumë, s'kloinas. I du të vetë mi bo. The tea will be ready in 2 minutes. Okej. So, da. Tell us something about yourself. Yeah. How long you are here in Kosovo? I here around 5 months, and I'm from Cuba. Yeah, and I'm a professional dancer. A professional dancer? Yeah, yeah. Like salsa, bachata, and Cuba, we have some traditional dancer roles. I decided to come here because me and my friend, because we are some friends from Cuba, we were in Bulgaria for a contract, dancing contract, and after that we decided to improve in how it works in other countries, and we met some friends. So you like traveling? Yeah, yeah. Meeting new people. Know. New cultures. Yeah, of course, of course. And now you work at the restaurant. Yeah, yeah. Also, now I work in a restaurant, Cantina Latina. Cantina like host, Latina. Like host, but on Friday we have a Latin party, and I am my friend. I adore Latin parties. Yeah. Pra, çdo të premte call Latino dance. Interesting. Yeah, you have to try to dance with us. Yes, I love, I adore dancing. I don't know how to dance, but I adore dancing. Yeah, so I have to try passion. It. So feel the music and you... Yes, I always feel the music. Of course. That's the So how it is working with Elena and Anna? Super, super. They're a super person. They're so kind person. And I love them. Good. Yeah, yeah. So you have a great collaboration together. Yeah, yes. Okay, now I'm going to them to see what's going on in the kitchen over there. Okay. And you have to be prepared to give the right decision about which plate is the best. Ena! Një diçka që më pëlqej të kuzhinjeri juj, është që nuk i përdor dorzat, sepse dorzat kryojnë kontaminim të ushqimit. Edhe qepo ja u të regaj, kështu që mos i përdojni. Mos përdojni dorëta. Jesht i pastrojmë durët, edhe une asë njerë nuk rrimë aksesor gjatë punës, po ju fletë dikush që ka restoran, Cantina Latinën. Do flasim... A, shumë po du me folë, ama me njerë po du me folë për Cantina Latina. Po. Një restoran i ri që është hapur në Dragodana, po? Po, është një sapo hapur që 3 muaj, është ambient latin, ushqim latin, kryesisht meksikan. Shefi kuzhinës vjen nga Kolumbia, një njeri cili ka punuar 15 vite në restoranën Meksik.
është super ushqim, tamon homemade Mexican food me krejt salsat janë bio edhe të shtëpisë. Do më thonë nuk marohen aty për aty. Gjithçka është meksikane. Gjithçka është meksikane. Jo, në fakt ushqimi meksikan nuk djeg. Salsat janë ato që djegun, e na i kemi anash për njerëz që kanë qef ato djegun të sakatojnë. Elena, po supozoj të ndihmon kuzhina, po? Shumë rrallë, sot më bo qefi që ti e nxore për herë të parë me bo diçka. Nonave të në kohë bën... Një pasionante e madhe e kuzhinës. E kuzhinës, po Elena, ma shumë ka marketingu. Dizajni, marketingu, më niman krejt pjesën e interjerit restoranit. Se pash restoran meksikan, qysh ka ardhë ideja, pëse është qaq i veçantë? E jo në restoran një shteti tjetër? Po, të thëmë imponim në aspektin e mirë të fjallës, kam jetu në Panama, shëngëllë dhe atje dhe më thonë, jam knosh me kulturën latine, kështu që i pata përmtu vetës kur të kthena, kom e bo një restoran latin. Ska be njeri, vesh du të mjamsy se e qkynë. E vërtit. Qka të jamsy në qkynë? Që kjo është, vesh du të mjamsy? Gastronomia është shumë eron, si profesion. Ka një herë po thëmë, ma eron është se me qenë edhe doktor. Po thupsa? Penderlidhi me momentalisht me problematikat që pikemi me staff. Rinia jonë fatkesisht, duna me thonë edhe këto publikisht se ka nikë shumë. Njerëzit cilit kanë qenë në kuzhinë si njës të mirë, Europa i ka tërheke dhe kanë shku, tash për tash po marim njërës start-up, njërës të mirë, po që janë rrugës. Po duhet me umësu prezarës, po duhet me umësu kuzhinën. Edhe ata është të dhimshme me thonë, për herë kanë një ndjesi që do jemi këtu për sa ku edhe po ikom, se di pse kjo. Kjo nuk është lajmi mirë. Nuk është lajmi mirë, po është diçka e sinqertë e thonë për i shpirtit, sepse unë gjdo dit jam tu balafaqu, jo vetëm unë po krejt gastronom. Pra ndaj, nuk është e letë. Këto për thëmë që momentin që ti e ke kriju një ambient me cilin nuk mund është me majtë pa njerës. Mirë, hajde po flasim të qka kështu pak ma shtruar. Po. I ke hapë restoranin që 3 muaj. Po. Po flasim edhe për një gastronomi që egziston shumë ati. Qka nëse rritën rogat pak? Nështë që ajo i manë, trik me najtë këtu? Unë e mëj me folë për restoranin temë, ko gja rogat e mira jo këmë bo, po thash ndoshta kjo është mbjell pak edhe si prej maherët, shëngëllë dhe njerëzit janë dëshprumë. Pra ndaj edhe kur po ju thu që keme pas një mundësi, në fakt mundësia e mirë është në restoranin tim njerëzit që kanë interesim me ardhë në kantin me mësu punën, sepse është shefi kuzhinës i cili i trajnon edhe i certifikon, edhe kjo edhe ju hapë rrugë rinis që nesër mas nesër me pas ambicje me bodi qka të vetëm, pëse jo? Rindi bre, pëse po shkoni? Ka punë të na, vetëm mund thuet që ka punë për ata që dojnë me punu. Unë e besojnë që të farë thonje. Shumë e sak, deshta me thonë që e kam edhe një djali cili është kësy prej Gjermanie dhe thot e në është një ndër e paralizushme dhe është një dhimbje e madhe, sepse me pagën që mund është me pas këtu edhe me të ardhunat jetën ma mirë në Prishtinë se sa në Gjermani me një pagë, ndoshta pak ma të madhe për të e ditë që atje taksat... Taksat, më ndimë po flasim për një shtetë, ko gjatë ftoft. Ko gjatë ftoft edhe po... Halo edhe veç vazhdojnë, ka më të natan gjatë diku shkrahën. Në aspektin emocional janë shumë të shpenzumë dhe të mërzitun. Kështu që kush do që do marë në kantin, ka vend për me punu. Po sa u ofru një vend pune në kantin. Lokacioni është në Dragodan, një restorani po sa hapun që 3 muaj, me një kuzhinjer profesionist nga Meksika, mos hezitoni. E keni këto enën, ena kada, që ju drejtën për gjithka? Unë jam shumë e disiplinume, po jam edhe shumë njëri mirë, pe tham. Në më thonë, keni mu knojsh me mu. A ka ven për mu? Për ty ka ven, si ftyra ma e mirë. U, falim të rjo, me nuk ka kuzhina. Ka kuzhina, tu të nga ma bën shumë rotull, se je shumë e gjallë. E vërtet, edhe boj shumë shere, po të dhe shumë rëdzoj sene. Nuk kisha moshë ngërë. Veq unë e vi me shiju. Me shiju, po. Mirë, unë po t'lo me vazhdu me pregaditje. Faleminderit shumë. Dhe shojë me Lena, qka po banë? Qka imi të po? Tu e fërgu mishin e bardë? Mu më duhet pak kryp. Krypa. Jo, pas ka nevoj për ndim. Ka t'i arrit. Qka ki nevoj me ndimu, hajde për bojmë bashkë. Hezi din me gatu, po qa pëtanin. Din, din. Din, din, që njeri që din. Kemi kurda. Jo, do ke përdyke mëre. Ha? Do ke përdyke. Qëre, nuk është të domë, se cili njeri e ka fushën e vetë, ti më trego mu pak për fushën të onde. Fusha jote nuk janë këpurra, të kuptova, janë design. Po, unë jam të studiu design të modës, tash.
my god, I can't do this. Oh, marzamre mir. E, Elena, as pak nuk i pëlqen ambëlsirat e mamit. Pse? Nuk është qa që mirë me ambëlsina, edhe gjithmonë unë edhe vlaj i thonë mës me i gatu kur, mës me i bo, se gjithmonë i dështojnë edhe... Nuk ta pëlqenjë. Qa ka shpia qëtë fmija? Ska në thonë badjava? Jo, është e vërtet që ngyllë sarë këmë dosh me maru ambëlsirë të dytë. Mamit lutëm jo! Pse që ka ndodhë me ambëlsirën të tua? I dho shumë shpirt, i dho shumë emocion, brumit e krejt, shpenzoj shumë, kështu që njerëzit e shpisë më thojnë, krejt që ato senë me hongër, pa i përziti, dolin shumë të mira dhe knoqemi, po mos shpenzoj katë, në fond diçka dështon, nuk e di. Edhe me pites jo mirë, s'kom qore këtu pa e përmen nonën teme, që ka lindë dhe ka jetu në Sarajev, zonjat atje shë gëllë se dia kënë dëgju, po i bojnë pitet matë mirat. Po, shumë e vërtet kom hangër pitet prej zonjave bëshnjake, do në dhe që janë një prej kuzhinjereve matë mirat. Po, ato me kurgjo e bojnë mërkullin, kuzhin, kështu që nona, na kem pas fatë se sahert njësë na pri Prishtine me shku në fshatë të nona, me njëherë në telefon, non marana një pite, kjo është një gjithë të qirat. Aty kom kuptu për erë parë që bojt pitja me... Me kompira. Me kompira. Me pite pa kurgjo. Sakt! Seriozisht, a është një prej piteve matë mira. Pite pa kurgjo. Se di, ata janë fascinant mënyrën qështë e bojnë piten, edhe petat qështë i të hëllojnë. Kështu që nëse nuk i keni kërku pitet e Bosnës, du një mi kërku. Po ju propozoj si i kom provu shumë shpesh edhe janë një prej piteve matë mira. Po qështu të folish për pitet, tani jo pështojmë kila. Tërshonë, tërshonë du të me angër. Unë shumë kësha pas qef me ftu daj. I would like you to call you on our stage, on this beautiful heart, and show us what you do. Eftojmë në ardhin edhe ndryqimin. Pa muzikë s'ka jetë. A pajtosh me mo? Sigurisht ti kur dizajnon, lëshon muzika, po? Në restoran, kur mirësh me mështeri, me klienta, ka muzikë? Krejt kohën, në anë muzikë edhe në shpe, Elena, bare më shpesher ku i shqit në anë kohën. Se ja rritë zonin qatë shumë. Unë e du muziken, e du shumë muziken, latine, kështu që daj është një ndër arsyet pëse kjo është e unë aty edhe na hjeshën e na shryhreton ditën. She's talking good about you, don't worry, I will translate to you later. So, the stage is yours. Ma keni marë milin, po mdo këtë, apo ma këtë... Apo ma këtë... Took me back to East Atlanta, oh na na. All of my heart is in Havana. There's something about a man who's in Havana, oh na na. Havana, oh na na. She didn't wake up when I hired to win. She came on her own, she said there's a line for a second to live. But I go without you, I know forever in a minute. Summer nights, and mama says she's got my love in her. She got that like, ooh. I know it when I met her. I loved her when I left her. She got me like, ooh. Then I had to tell her, I had to go. Oh, na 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 na, Havana, oh na na. Half of my heart is in Havana, oh na na. She took me back to East Atlanta, oh na na. All of my heart is in Havana. There's some big part of manners, Havana, oh na na. Havana, oh na na. She didn't wake up with a hire to win. When she came on her, she said there's a line for a second to whip. But I can without you, I know forever in a minute. Summer nights, and mama sees she's got my love in her. She got me like, ooh. I know it when I met her. I loved her when I left her. She got me like, ooh. Then I had to tell her, I had to go. Oh, na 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 na
something bad or manners about Nana. Thank you. Thank you. It was wonderful. Faleminderit shumë. Wow. So, no, no, no. Come here. Come here and tell us more. Okay. Tell us more. You have a school. Yeah. So tell us about your school. Teaching. Okay. Oh, or you need a rest. 2 minutes. Yeah, 2 minutes. You need 2 minutes. Let's go. Take a rest. I will come to you with the tea. Çfarë çaja anglishtën? Okay. We have here tea from... Do you need sugar? No, no, I prefer just like this. Okay. Thank bon appetit. You. Thank you. And then I'll come back to you after you relax 2 or 3 minutes. Okay, kështu kemi jemi gati, apo? Thuja se po. Mhm. Ula është gati, edhe tash jam me salsa. Tash jam me salsa. Salsën. Elena? Ha! Si që po thu s'di? Jo, për dhe kemi fri. Ula Elenës ma e shpejt. O, a, e shumë gëllë? Unë e uron dita jam kemi fri. Qa me nona, ka marrë një dit, ajo dit e bekume, ti mi ndihmu mamit. Në kuzhinë. Ta, kryba. Apo kur? Besoj që shpejt, se di. Në nevoj anak. Varët qa quajmë shpejt? A ty s'dihet qka quajmë shpejt? Mirë, këto është salsa ka këpurda. Po. Tjetër? Veget? Po, veget, edhe disa... Pipertësi? Po, pipertësi... Kreti ka po vetë. O, ndëve që këtë ja, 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 rini aso dit! Mari vetë! Më stani në zamër veç gra i shkollës edhe profesionit. Qaj ashtë? Cili është ushqimi maj preferum? Shije, sa se e këmë bështot, a më ka kaldu që fa shije, a këmë nupi bështot. Fa shije ka, tregom që fa shije ka. Fond. Qa shi e ka? Fond, nëse ka të zënë mamis. Hajt. Unë jam vonu... Cili është ushqimi i preferum klientelës, për momentin, momentalisht? Kesadia, takot edhe burritot. Në fakt, na e kemi, s'kom qore pa e përmen, olen që thirët një pjatë e madhe e drunit, thirët la bomba, si kur kjo vajza këto. La bomba? Pse? Po, i ka krejt ushqimet në një. Edhe do më thonë momentin kër e shërbejmë, krejt klientët në besin se... Do më thonë e shte temperat të nkonë, mëse po zëmë... Temperat të të nkonë, ajo gjuhet që pamë. Interesant, po të pka përshu me provu. Edhe diçka shëngyllë, ju kom përshtot GDP-së të vendit, kështu që qmimet i kam super të vëllitshme, edhe njerëzit njën shlirë me ardhë, sepse kam shumë oferta familjare, si do mos tash që po na vjen edhe mua i shejt Ramazoni. I këmë bodi sa oferta shumë të knaqshme, shumë të mira. Jep shumë dashni edhe shumë vullnet në punën që bëj. Do gjo që bëhet me dashni, ka një rezultat të mirë. Shpresoj. Do you like your tea? Can I come and talk to you now? Yeah. Are you relaxed? Yeah, yeah. Okay. So, share it with the public about the school that you have, dancing school. Yeah. So that people can know. So, we call it a Clave Cubana. It's one of the instruments of Cuba, that's why we call it that. We teach Latin dancers like salsa, bachata, kizomba, hip-hop, afrobeat. Also we have one of the girls is a professional contemporary dance, and also we do that. For now we have private lesson because we are facing some in the school, but that's what we do. Good. So, if you want to have Latino night, it's on Friday, yeah? Yeah, on Friday, every Friday. Cantina Latina, every Friday. Every Friday you can... From 8 p.m. Every Friday from 8. Yeah. Okay, so people can eat dinner also? Yes, and after we dance with us. Yeah. Qësami, han, edhe shkonë veç i shkrinë kalorit prantën. That's the idea. Good. Thank you. Enjoy your tea. Thank you. Pasha zote sa kilometra i kombo, sot ju më dopsu 1 kg. E një vetën si ma letë. Elena? Mysafire ma të lezeqme dhe ma të heshtu në motis kompas. Po pirin heshtja. O, shështu në shpe? Po, Elena i në gjonë babit vetë, është ma e heshtur, po... Unë e po më duke që e zavëndsojat
feshtjen me të folun të prum. Që neve që ashtu na vyn këto, ishme stanim. Po. Në dune tani moj pak, se nuk është që foli pak. Super, afër jemi recetës. Çka po thunë ja i këshim dëgjua dhe një kang? Hmm? Ban. Mori po, ajo? Po, po, po. Po. Unë jam gjithë për muzik, edhe ku mbet. Kush po të vynë? Beshtë të regomë unë të gjej. Gjeriko, emër një harrova Ardi. Grupi. Edhe o zot, na shkreu, u shkrim prej të dyve, faleminderit shumë edhe na ka jeshu këtuen me muzik. Kena për ju. Sa t'jesh në mua, si gjithmona Të kam kërkuar, t'i e afruar Dorën tënde, e shtrëngoj në trupin tënd Po, mbihet jeta, frymën tënde Gëzoj, më më sove, unë jam afruar S'kam nevoj më të kërkoj Faleminderit. Edhe u shtun krejt melmesat që i mungojshin këtij emisioni. I mungoj këtë shtut një muzikë mirë. Po më duket që jemi afër përfundimit, a ande? Po. A mujnë me shku të ai vend jam? Ai vend jam, orë po shko. Që veç ka privatizu, minja shqiptari e privatizon. Marketingut edhe kthejemi me njëherë me pijatën e shëndetshme. Atër, erdhëm të pjesa shumë e shëndetshme e emisionit. Sonte e kemi mbisafire Besën, e cila ka me na pregadit, qka? Sot këmë zhjith me pregadit një pijatë me të shërë. Do më tanë këmë zhjith me pregadit vaktin e mëngjesit. Vaktin e mëngjesit. Që është shumë e rëndësi. Sa është i rëndësishëm kylloj ushqimi për shëndetin tonë? Me qënë se na nuk e praktikojmë si popull kështo, me hongër shumë shëndetshëm, unë e zgjidha me përgatit tërshanën. Tu e ditë që tërshana është shumë ushqimi mirë, edhe është shumë i pasër me vitamina, me fibra, me protein. Ka një farë muhabetit për bashkë tërshana me jogën, apo ti përndyshe edhe mësuse jogës? Po, ne jam mësuse jogës, dhe normal që mundona gjithë me zgjedhë mënyrën e të ushqyrit ma të shëndetshme, edhe me preferua dhe për tjerë. Super,
A i ki krejt qka të nevojitet? Apo në nevojitet të rshana? Po, më vynë edhe të rshana. Okej, okay, shkojmë bashkë me marrë ushqimin e shëndetshëm. Jemi të kandi to you, demek për ty. A për këtheva mira jo, qka na duhet? Unë e përdori këta, për me zi, se sot kemi me zi të rshanën. Okej, okay. Pra e kemi no added sugars. Ti bi bjen që s'ka shëqer. Nuk ka shëqer, po. Gjithë shka healthy, gjithë shka e shëndetshme. Nuk ka shëqer edhe nuk ka yndyr. Super. Atëherë unë ty po t'lo me pregadit recetën. Okej. Okay. Që jemi pas pak. Edhe qumë shtenu në zakonisht e përdore me ma pak yndyr. 1.5 ose 0.5. Do me thonë edhe 250 ml qumësht. Dhe me thonë është një recetë shumë e letë, shumë e shpejtë, edhe e shëndetshme, edhe shumë e sheshme. Okay, si duket? Gati është, a? Edhe një minutë, besoj që është gati. Edhe një minutë edhe është gati. Era po i vjen shumë e mirë. Po e ka edhe prej kanelës. Apo, edhe unë jam adhuruse e kanelës. Kanela për ndryshe ndihmon edhe në dobësim, apo? Po. Okej, okay. Ajde të shohim se qysh po duket. Unë po mundona nuk e lash më trash shumë. Se kjo edhe pak. Për ndryshe nuk ka rëndësi a është shumë e trash apo e holl? Apo është sipas dëshirës? Sipas dëshirës, për mua është më mirë më kam pak më e holl, po edhe nëse rren pak, kjo më njëherë fillon më trash. Qfar ere e mirë po i vjen? Kanel? Qumsht? Shran? Edhe të shran, po. Okay, edhe i hedhim tash banane. Kemi mi hedh banane. Mojmë bananet edhe mrena, mi përzic, nuk është problem. Mu më pëlqen ma shumë i pa të bukra kështë, edhe mu nona mi dekoru të zetë. Nuk kam probleme dekorim, do me thonë, sa herë që të pregadis mundona kondo që e kom tëftu mës me pa qysh duket. Se me pa qysh duket nuk e hanë. Ti po e dekoroj shë bukur. E? Ah, me boronica? Apo? Tash po. Mojna mi hedhë mjedra, boronica, dredhza. Ska rëzë. Do me thonë gjithë shka është vishë për mja po shienë. Une për vetje preferoj shumë edhe gjallë për kikirike. A nuk ka shumë kalorike? Ka, po ju edhe ashtu shumë, po nuk i hedhë shumë, një lukë sa mja dham pak shijem, po. Qka është kjo tash? Këtu janë fara qia, cilat janë shumë të shëndetshme. Edhe me to mujna me bosh shumë recita. Okej. Okay. Do me thanë këta, mujna me shëqru, mi hedhë dhe mjaltë ose qka do. Shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë, shumë e shpejtë. Tërshan, qumsht, e zinë 5 minuta, banane si pas dëshirës, oronisa apo mjetra, qka do që keni në shpejtë. Një recetë e thjeshtë, e lirë edhe e shëndetshme. Edhe e shëndetshme shumë. Faleminderit shumë, besa që ndave recetën tonë. Faleminderit edhe juve. Me fara, pa fara, buk tosti, të bardhë, të zezë, çfarë dush? Këto mundesh mi gjetë në Premium Bakery, edhe mira kësaj është që këto kanë afat. Do të thonë e blenë, po ka afat disa ditë hapëre, andi se sleniri as me folë, as ti hapë sytë. Së më ka mëjme i për i të një shonë. Kja një farë që shtë të nga përlam, kush përla që ajë duhet, apo be andi? Të është të bofë mirë, ajë mirë. Hicë po hupim ko, na me njere po vazhdojmë e pjatën, po eftojmë njere enën. Ena mirë se na vjen. Bashk me pjatën. Po po me pjatë, një merë pjatën edhe vjen të na. Na, ne! Jo, ishë më stani, najtë, ajde. Ok, so now we will try her plate. And to see lirisht. To see what we have here. Okay, here it is. You can start and because you are the jury. Okay. You will give the decision
Yeah, try it. Okay. Meats. Yeah. Mushrooms. Yeah. Oh. Okay. Yeah. Dai, tienes que decir que el mío, porque soy tu jefa. Sí. Pi thëmë që duna unë me fitu shko këtë që jem shefja saj, zgudzon me no. Fitu të tërkosh. No. No, është së rinë në Kosovë. No es necesario. No es necesario. Yeah. Is it good? Super, super. Yeah, okay. Super. So, po tha që është shumë e shishme, apo? Për me, sa mirë po prej e ta. Dek, mirë. Që shto? Aja? Dhe kena bo pak me mjellë. Me mil? Po. Mm. E ka japat. Shumë e mirë. E kena piq pa e ndyrë. Veç me mil. A pe provan? E shumë, këtë ta provat e une, së dëshaj. It's delicious, ha? Yeah. It is. Shumë e shishme. Nuk e pas ka ik dekës të spak, ka pet po thonë. Po, e mi që të pak me provu se diçka, më që se qëtu diçka... Prova, ja? Ja, ja, ja. Shumë e shishme. Okay. Do you have anything to say? More salt? Little salt? No, for me it's perfect. She is my boss. Unë kam diçka më shtu nëse më lejohet. Elena e ka zbukuru shumë a bukur pjatën, e ka zbukuru kosovarë, që unë e lash me qëllim sepse shteti latin ma shumë e kanë të shia se sa të kjo vizuelja. Do më thonë që shtu i bojnë pjatat, i qesin jo shumë me zbukurime, por kur i hanë, shkryesh. Shkryesh. Që kjo ke shumë atë shishme? Pra ndaj fituset, po du më thonë. Kupedin të qaj ose ka dhe mirë dhe bukur. E posh, e vjedha me sy. Falim derit mundesh me shkutit Avolina. Elena, mami po ta lafdron shumë pjatën. Të lutem. Shola nuk rëzona. Jo, jo, më stani. Okay, so, what we have here? Kena këpurda, salc, perime, mish. Mish. Okay, try it, please. Okay. But you have to be honest in the end. Yeah, yeah, I will be. Wow. Dai, this is better. It's true. I know what it means. Wow. Pak perime. Shumë shishme. It's delicious. Yeah. Really it is. A po më në nxem. Unë përmë kanë dhe dhe trupi. Unë që më të më drejtë duhet. Ajë, tjetra, Eduarda. Enotra, si. Ok. So. No, take it off. Fine. So. Let me see. Ta gjudo? Si. Ups. Ok. Ishë mëse ka të ratë nësë. Pra, i kena dy pjata shumë të shishme. We have two wonderful plates. Delicious plates. Yeah. What do you think? Which one is the best? Oh, so I think Elena, you have to, see you have to try to cook winner. In Cantina Latina because it's very good. Thank you. But you see? Definitely. I decide Elena is the best. Shefa, te koper rup. This is your answer, yeah. Honest answer. Yeah, honest, honest. Okay. Pra. You thash se nuk e kam zbukuru, pra ndaj. Pjata e Enës fiton. Lutna, hajde një këto. Unë e budu personalisht mi falendru shumë që keni qenë pjesë e emisionit. E knaci, u knaqem shumë. Shumë knaci me pas non edhe bi në emision. Falim derit shumë, falim derit për pjata qyre. A pishar? A pishar që ditë me gatu? Ja, doli. Ju dëshroj një punë të mbarë me restoranin. Shumë falim derit. E vizitoni restoranin në Dragodan, emri restoranin? Kantina Latina. A në Shqip me zipi malme, një Kantina Latina? Cantina Latina. Edhe një restoran pra i shishëm, me ushqimet të shishme dhe me qmimet të voleqme. Falim derit shumë. Falim derit shumë, krasi. Falim derit juve që ishit pra nesh. Falindrojmë po Dravkën shumë për krejt këta që na e mundëson. I falindrojmë Sheholka që gjithmonë kujdesën për pamjen time. Falindrojmë Andin. Thank you, Dai. Thank you for coming. It was a pleasure seeing you dancing and being a jury.
e ne shihemi javën tjetër në po të njëjtën kohë. Shumë dashni për ju. Ushqimi është gjëja vetme që i mbledh njerëzit rreth tavolinës. Unë si aktore për shkak të orëve të gjata në prova nuk kam pasur kohë shumë për gatim. Para dy viteve, kur ka ardhë ftesa me qenë kandidate e garës për kuzhinë në Pasion e Profesion, e kam pranuar me të parën. Super eksperiencë! Qaqë shumë kom susa që tash, tash montoj kuzhinën. Prandaj, sot i kam thonë po edhe sfidës së radhës, të jem moderatore e këtij emisioni. Dallimi mes aktrimit dhe gatimit është se në aktrim gjithmonë jeni rol. E në gatim je vetvetja. E kur je vetvetja, gjithmonë vjen originaliteti në pah. Si vjet, do të kemi shumë mysafir me gatim. Njerëz që nuk i keni pa shpesh në televizione, të sferave të ndryshme të cilët do të na tregojnë për ushqimin dhe do përgatisin receta. Unë jam Shengyl Ismaili dhe ky është Pasion e Profesion. Ky emision mundësohet nga Podravka.